Përshëndetje të nderuar rishikues nga edicioni I lajmeve orës 15 këtu në ABC. Dy zyrtarët socialistë kërkojnë lirinë nga gjykata, ish zëvendës ministre e brendshme Rovena Voda I kërkoi apelit posaçëm të hetohet në gjendje të lirë dhe jo me mas arrest shtëpiak, pasi nuk paraqet rrezikshmëri në prishjen e provave. Të njëjtën mas kërkoi edhe ish kryebashkiaku I Lushnjës Fatos Tushe. Ndryshe nga Voda, ai nxori si argument sëmundjet e ndryshme që ka. Ish zëvendës ministre e brendshme Rovena Voda ka ankimuar në apelin e posaçëm masën e arrestit shtëpiak të caktuar nga shkalla e parë. Ajo kërkon masë më të butë sigurie. Duke mos komentuar akuzën, Voda I kërkoi gjykatës të hetohet në gjendje të lirë, me argumentin se nuk ka rrezikshmëri në prishjen e provave. Nuk ka asnjë kusht ligjor për të qenë me masë sigurie, pasi nuk kam asnjë rrezik largimi dhe prishje të provave. Ish zyrtari I lartë e ministrisë së brendshme akuzohet për ndikim të palishëm. Nga hetimet e spakut rezultoi se Voda kishte marrë 1000 euro, një celular dhe një ark me peshk për të punësuar Florida Beun në ministri. Malinda Hasani ka luajtur rolin e sekserës për të lidhur Florida Beun me ish zëvendës ministren. Si provë më të fortë, spaku ka në duar përgjime telefonike të tyre. Kjo afer u zbulua gjatë hetimit për prokurorin e Kuksit Edmond Karriqi. Florida Beu është motra e Emirjan Beut, I cili është arrestuar për rastin e korrupsionit të prokurorit. Lirin nga qelia në apelin e posaçëm e kërkon edhe ish kryebashkiaku I Lushnjës Fatos Tushe I arrestuar për shpërdorim detyre dhe abuzim me tenderat. Në kërkesën e tij, Tushe pretendon se vuan nga disa sëmundje dhe ka të pamundur të qëndrojë në qeli. Ai thotë se nuk ka prova që e implikojnë në abuzimin me tenderin për 24 milion lek për rehabilitimin e kanalit Vaditës. Prej vitesh vuaj nga sëmundje kardiake, diabet, gurë në tëmth, me kriza të vazhdueshme akute, nga mushkëria, si dhe jam alergjik dhe intolerant ndaj disa ushqimeve. Kjo kërkesë e Fatos Tushës do të shqyrtohet në apelin e posaçëm më 28 korrik. Ai u arrestua bashkë me 10 persona të tjerë, vartës së tij dhe biznesmen. Gjykata e posaçme e apelit për të tretën herë radhazi refuzon kërkesën për të liruar nga qelia ish gjyqtarin e Krujës Senkeleda Hoxha. Prej 5 muajsh ajo qëndron në qeli duke u hetuar nga spak për veprën penale të korrupsionit. Si argument për të caktuar me një mas më të butë sigurie ndaj saj, avokati I paraqiti gjykatës raportet psikologjike për fëmijën, shëndeti I cilit është rënduar si dhe raportin mjekësor të babait të saj. Kujtojmë që shkalla e parë refuzoi 4 herë lirimin e saj nga burgu. Hoxha u arrestua me urdhër të spakut bashkë me 9 persona të tjerë, duke u akuzuar se kundrejt parave ulnin dënimin ose lironin nga burgu të dënuar për vepra të rënda. ABC ka mësuar se si Agim Çerma I shpëtoi burgimit të përjetshëm pas një kalvari të gjatë në gjykata, kushtetuesja ktheu për rishërtim çështjen në gjykatën e Elbasanit, e cila kishte dhënë dënimin maksimal. Kjo e fundit ndryshoi vendimin duke e dënuar me 11 vite e 8 muaj burg. Për shkak të sjelljes së mirë, ajo lirua 1 vit e 9 muaj para. ABC mëson se si Agim Çerma I arrestuar pak ditë më parë në Kolumbi si kriu I një grupi që merre me trafikun e kokainës, I ka shpëtuar burgimit të përjetshëm në vendin tonë. Në dokumentin e siguruar nga ABC, thuhet se gjykata e Elbasanit e ka dënuar përfundimisht me 11 vite 8 muaj burg për vrasje me dashje. Ky vendim është dhënë nga shkalla e parë më 25 shkurt 2003. Çerma u shpall fajtor për vrasjen e gëzim liçit në Elbasan, Në 1997-ën, fillimisht në 98-ën ai u dënua me burgim të përjetshëm nga shkalla e parë e këtij rrethi, por pas arrestimit ai nisi një kalvar të gjatë nëpër gjykata. Vendimin ai e ankimoi në apelin e Durrësit dhe në gjykatën e lartë, kërkesa që ju refuzuan. Në nëntor të 2002-shit, gjykata kushtetuese e kaloi dosjen për rigjykim edhe një herë në gjykatën e Elbasanit, për shkak se dënimi me burgim të përjetshëm I është dhënë në mungesë. Vendimi I gjykatës së Elbasanit mori formë të prerë më 1 korrik të 2003-shit dhe Çerma ka filluar të vuajë dënimin në datën 18 dhjetor 2001, ditë kur është arrestuar. Këtë dënim, ai e ankimoi sërish në apelin e Durrësit dhe gjykatën e lartë. Të dyja këto institucione lanë në fuqi dënimin e dhënë nga gjykata e Elbasanit, por kur I kishin mbetur për të vuajtur dhe rreth 1 vit e 9 muaj e 8 ditë burgim, Agim Çerma ju drejtua gjykatës së Lezhës për të fituar lirim para kohe. Kërkesa mban datën 21 mars 2012, Çerma pretendonte se kishte vuajtur fizikisht më tepër se 3/4 e dënimit. Në kërkesën e tij për liri, Agim Çerma kishte paraqitur edhe një raport mjekoligjor, ku pasqyruhej fakti se nëna e tij, Fatime Çerma, ishte sëmur me diabet
dhe se jetonte në një banesë me qira dhe kishte një pension prej 5000 lekësh. Ndërsa në një raport konfidencial, thuhej se Agim Çerma kishte probleme me shëndetin, pasi vuante nga shikimi, dhe se do të bëhej operim në qoftë se do të i pranohej kërkesa për liri. Kërkesa e tij u pranua nga gjyqtarja Parashevi Ademi më 14 maj të 2012, e cila vendosi lirimin me kusht të Çermës dhe pjesën e pavuajtur të dënimit u urdhërua që të vihej në provë me një afat prej 3 vitesh kohë me kusht. Gjatë kësaj periudhe, Agim Çerma nuk duhej të kryente asnjë vepër penale. Policia Durrësit dhe Renia kanë zbuluar një grup kriminal në fushën e narkotikëve, 4 prej të cilëve u arrestuan. Blut pas sinjalizimeve se këta persona po transportonin drogë ku vënë ndjekje të makinës tip BMW. Tentuan të ndalojnë tek nën kalimi i urës së Dalanit, por persona që ishin në mend nuk ju bindën urdhrit për të ndaluar. Ata përplasën BMW-n me makinën e policisë. Një prej tyre, Edmond Gjyzeli, i cili drejtonte edhe mjetin, zori pistoletën, por nuk arriti të qëllojë. Efektivët e neutralizuan dhe arrestuan Arjan Plakun, Edmond Gjyzelin, Ilir Perjen dhe Stavri Markun. Pas kontrolit të mjetit në pjesën e poshme të sediljes u gjetë një presje 63 kg kokain. Këta persona akuzohen për prodhimi dhe shitja e narkotikve dhe armbajtje pa leje. Ish presidenti Bojar Nishani, një nga kritikët e Lulzim Bashës në një intervist për ABC, komenton shkarkimin e mundshëm nga kreu i këshillit kombëtar. A i deklaroj se kjo vendim do të diskreditonte të akoma më shumë liderin Lulzim Basha. Tekson se partia demokratike ndodhet në kuotat më të ullëta historike. Një përgjigje, Nishani tha dha edhe për vendimin e Berishës për qënë pjesë e parlamentit pas vendimit të Shteteve të Bashkuarat Amerikës. Ish presidenti dhe kreu aktuali këshillit kombëtar të Partisë Demokratike Bujar Nishani e shet gjendje në të cilën ndodhet kjo forcë politike si më kritiken që nga koha e krijimit të saj, përgjegjësinë e shet drejt për drejt tek Lulzim Basha dhe vendimet arbitrare të tij. Partia Demokratike sot ka një përçarje shumë të thellë dhe të madhe. Partia Demokratike sot ka një humbje të madhe të besimit tek opinioni publik, por dhe vetë brenda antarësisë, brenda njerëzve që përbëjnë Partinë Demokratike. Partia Demokratike sot është në kaos ideologjik. Partia Demokratike nuk ka teza sot të alternativës qeverisë. Për Nishanin, Partia Demokratike rrezikon që përballë shqiptarve të mos shihet edhe si alternativë që mund t'i marrë pushtetin e Tiranës. Nëse Partia Demokratike nuk gjen rrugën e saj për të rritur, për të fuqizuar, për të forcuar politikisht, për të zgjeruar bazën e komunikimit, aksesit dhe të besimit tek opinioni publik, do të vazhdoj të humbas atë që do të jetë ndoshta fatale nesër, mundësin për të qenë një alternativë serioze e pushtetit. Lulzim Bashës i kujtoj se ka mandat 4 vjeçar në krye të këshillit kombëtar. Në aspektin formal, statutor, unë jam kryetari këshillit kombëtar, për një mandat 4 vjeçar jam zgjedhur nga këshilli kombëtar, siç e ka parashikuar statuti dhe nuk parashikohet asnjë rast ndërprerje e mandatit. Nëse Lulzim Basha mendon që do ta ndërpres mandatin e kryetarit të këshillit kombëtar, ai mund të ndërmarrë çdo hap dhe çdo vendim politik që do ta diskreditoj atë më shumë dhe do t'i krijoj aty më tepër vlerësimet që i takojnë fakt ato që ai ka në raport me opinionin publik dhe me antarësinë e Partisë Demokratike. Demokratëve i kërkon të mos kompleksohen nga betejës e Liberishës me Shtetet e Bashkuara, për aq kohë sa ish kryeministri ka zgjedhur që këtë përballje ta ketë në nivelin personal. Nuk mendoj që Partia Demokratike merë kosto politike nga ana e angazhimit politik të Zotit Berisha, janë dy çështje të cilat janë të ndryshme nga njëra tjetra. Raporti që vetë Zoti Berisha ka zgjedhur për ta zgjedhur këtë çështje personalisht në rrugën siç e tashun institucionale dhe ligjore, dhe nga ana tjetër çështja e angazhimit politik, Partia Demokratike dhe Zoti Berisha e kanë me qeverisjen dhe me Edi Ramën dhe nuk e kanë me asnjë prej aleatëve dhe miqve të tij. Pas zgjedhjes së antarëve të rinj të Këshillit Kombëtar, Partia Demokratike pritet të thërrasë një mbledhje për të zgjedhur sekretarët dhe kryesinë e re të partisë. Mjekët epidemiolog besojnë se në vendin tonë ka ardhur varianti i ri Delta, ata nisen edhe nga fakti i shtimit të rasteve të reja dhe shpjegojnë se janë kryesisht mosha të reja. Në Shqipëri, 10 ditët e fundit e infektuarit me COVID-19 janë dyfishuar.
Instituti I Shëndetit Publik nuk ka marrë një konfirmim nga laboratori I referencës në Gjermani, por epidemiologja Rovena Daja mendon se numri të prekurve ka ardhur si pasojë e qarkullimit të variantit Delta. Përderisa në Kosovë, në Greqi, në Maltezi ka raste, edhe në Shqipëri ne besojmë që dhe mund të ketë hyrë, por realisht nuk kemi një dokument zyrtar që nga përgjithë analizave nuk na ka ardhur ende, që I kemi çuar në laboratorin e referencës, nëse kemi raste me Delta ose jo. Po fakti që kanë filluar të rriten dhe fakti që si virus ka paraqitur një formë të lehtë dhe në spital aktualisht kemi pak të shtruar, tregon që mund të ketë ardhur, por paraqitet me forma të lehta. Rastet e reja janë të moshave të ndryshme, të pavaksinuar dhe që nuk kanë rënë më parë në kontakt me SARS-CoV-2. Kemi edhe persona që janë mbi 65 vjeç, të cilët nuk janë të vaksinuar dhe normalisht ata duhet ishin të vaksinuar sepse kanë qenë të parët, të cilët kanë pasur të drejtën për të vaksinuar. Por për një arsye ose një tjetër nuk kanë dashur të vaksinohen. Këtë ditë çdo kush që I ka ngelur I pavaksinuar në fashën mbi 65 vjeç, të gjithë personat e tjerë mbi 18 vjeç duhet të vaksinohen. Specialistët e shëndetit publik presin një tjetër val të koronavirusit në vend, por ata mendojnë se nuk do të ketë të njëjtin intensitet si në fillim të vitit. Sipas të dhënave të fundit, një person I cili ka kaluar Covidin mendohet që ka mbrojtje të paktën për një vit, dy vjet ose edhe për disa vjet. Ndërkohë, numri I vaksinimeve po rritet ndjeshëm, njerëzit po vaksinohen, po ju shkojmë der më der dhe gjitha këto faktorë do ndikojnë që të mos kemi rritje të rasteve si në muajin shkurt që kishin mbi 1000 raste në ditë. Të gjitha vaksinat që po aplikohen sipas mjekëve mbrojnë ndaj formave të rënda të COVID-19. Në Elbasan qytetarët duhet të paguajnë 50 lek për parkimin e automjeteve, por vendimi I Këshillit Bashkiak refuzohet nga qytetarët, të cilët thonë se është një kosto shtesë për ta. Banorët e Elbasanit dhe jo vetëm për të parkuar duhet të paguajnë. Ky vendim I bashkisë ka nisur të zbatohet prej disa ditësh. Bashkia e Elbasanit është e treta në vend pas asaj të Tiranës dhe Korçës që shton një faturë për qytetarët. Këta të fundit nuk pajtojnë me vendimin për të paguar 50 lek për një orë. Shumë popull I varfër për të vënë ti taksit tuaj, kupton? Megjithatë, do na heqi kafën. Pishim një kafën mjes, tash do pim, atë pim turqin në shtëpi. Për momentin jo. Mbase në një të ardhme mund ta vendosim me pagesë, por Elbasani është ende I papërgatitur për të paguar për parkimin. Kur të sistemojnë gjithë infrastrukturën, patjetër që duhet ta vendosim. Çdo gjë ka kufi, ka tavan. Rrugët ku qytetarët duhet të paguajnë për të parkuar 500 lekora, janë 9. Gjithashtu nëse parkohet në 3 sheshe, tek ai pallati të sportit, tek turizmi dhe tek ishkin e Maja, duhet të paguash. Përsa I përket, rezidentëve duhet të paguajnë një tarifë vjetore prej 15.000 lekësh të vjetra, nëpërmjet të cilës marrin një pullë e cila vendoset në xhamin e automjetit. Ndërsa ende nuk ka një plan për mënyrën se si do të mblidhet pagesa, pasi inspektorët dhe policët bashkiak janë të pakët në teren, ata e kanë të pamundur të monitorojnë të gjitha mjetet që do parkojnë në 9 rrugët e Elbasanit dhe 3 sheshet. Bregdeti I Pishporos në Fier është kthyer në stre për flamingot, rreth 3.000 të tilla që prej mesit të Korrikut po qëndrojnë pranë grykderdhjes Vjosës. Zona është mbrojtur dhe e pasur me ushqim për këtë shpend. Bukuria e fluturimit të flamingove është një tjetër arsye se pse duhet të vizitosh bregdetin e Pishporos të Fierit. Me një numër që për llogaritet rreth 3.000, flamingot e kanë shndërruar deltën e Vjosës në shtëpinë e tyre duke dhuruar spektakël. Përgjithësi monitorimi të zonave të mbrojtura në Fier thotë se memorandumi I ndalimit të gjuetis ka ndikuar në rritjen e numrit të flamingove. Është hasur një koloni prej afërsisht 2500 deri në 3000 individ. Qetësia e krijuar në këtë zonë ka bërë që të frekuentohet. Periudha që flamingot gjenden në këtë zonë është në 15 Korriku deri në fundit shtatorit, muaj shtator. Flamingot gjenden ushqim të bollshëm në ligatinat e Vjosës dhe më pas I drejtojnë lagunës të Nartës për të kaluar natën. Gjen një lloj ushqimi që I përshtatet flamingos në zonën në ligatinat që ka gryka e Vjosës. Është një lloj larve që ajo ushqen. Flamingot aty në grykderdhjet e Vjosës, në ligatinat, në praninë e tyre vinë rreth orës 8-9 të mëngjesit.
dhe rrinë dhere në mazditën në ora 6-7. Pasat ndaja do kalojnë në zonë e Vlorat, në Vaskat e Kripës ose në Gjollin e Natës, që t'jeben edhe fjetjen. Ky është viti tretë që në këtë zonë numri flamingove është në rritje. Vizitorët dhe turistët veç plazhit shijojnë dhe bukurinë e këtyre shpendve. Suzana Biçaku në moshën 87 vjeçare rrafen në një libër fatin e familjes. Jati Xhavid Biçaku, ndërtuesi i kinemas së parë në Elbasan, kthehet në viktim të luftës së klasave. E bia ish voleybollistja Suzana ndeshet me sfida të papërballueshme mbi jetese, ajo ja doli edhe pse diktatura i preu në mes shumë ëndra. Suzana Biçaku Maliqi, tashmë në moshën 87 vjeçare, gjithë shkallët e Akademisë së Shkencave, ku do të prezentohet jeta saj e vështirë në diktaturë, përmbledhur në një libër. Me buzëqeshje të stampuar, e fisnikri, e cila nuk u lë kund as nga regjimi i egër komunist, ndihet e kënaqur që ja doli të rrëfente persekutimin e familjes së saj. Ajo çfarë më bën përshtypje është fisnikria juaj, jo vetëm në pamje, por edhe në rrëfime. E kishe të vështirë të rrëfeje paksa vuajtjet tuaja në një libër? Jo, me thënë të drejtën, unë nuk di të gënjej. Aq sa ishte puna, unë nuk e kam thënë. Sa ja kam kaluar? Ja ki kaluar, sa ki thënë të gjitha. Jo, sepse nuk doja. Babai e nëna u dërgjë në kampe e burgjet e komunizmit. Të dy së bashku u dënuan me 21 vit e burg. Mëkati vetëm i kësaj familje, e cila u përndjek nga diktatura, ishte etja dhe dëshira për liri që në vitin 47. Në qëse ne morëm demokracinë si shembull më të mirë, ky ishte mëkati, sepse ata dorën demokracinë, dorën ekonominë e tregut, dorën lirinë, dorën ky ishte mëkati. Ishte një familje tregtarësh, në familjet më të pasura në Shqipëri. Kishin filluar të ndërtonin kineman për qytetin Elbasanin, ndihmonin njerëzit pa fund, pjesët e familjet e varfra. Pra nuk ishin thjesht tregtarë në sensin e ngushtë fjalës, ishin edhe filantropë. Kishte këtë dualizëm në jetën e tyre. Prandaj Suzana kishte edhe një lloj magnitjet ndaj teatrit, sepse shifte që, okay, po bëhen diçka, po bëhen për të mirën e dikujt tjetër. Megjithëse ishte voleybollistës, i prenë në mes çdo ëndër, që në moshën 14 vjeçare, ajo ja doli të jetonte me dinitet, duke kryer punët nga më të rëndat. Qeni klasë e 4. Më bëja shumë në gjithë shkollat të Shqipërisë. Qëfar ke mësuar nga jeta e vështirë? Unë me thënë të drejtën, më kanë ndihmuar jashtë mase, kudo që kam punu, se i dhash detyrë vetës. Unë thash, babaj tim ka qenë buka e fukarajt. Jashtë zakonisht me të politikë së shmarë në Erkur, vetëm se kam ndihmuar. Dhe atë kisha, me thënë dëshirë që unë tim gjaja ati, po ati si gjaja do të kurë. Sporti ka qenë një ëndër e juaja? Pa tjetër. Po edhe puna veç. Se kam da sportin nga puna. Të dyja njësoj kam. Unë dëtoja që në rëfimin e Suzanës më ka bërë përshtypje dy gjana. Thjeshtësia edhe mos urrejtja. Kjo është histori frymëzuese e kësaj gruaje, e cila fal forcës së karakterit arriti të mbijetoj mbi rrethanat e destinuara për klasën e saj në Shqipërinë komuniste. Rrëfimi i saj paraqet interes, jo vetëm në aspektin historik, por sidomos për brezat e rinj. Ky është një botim i kolanës së Institutit të Krimeve të Komunizmit.